Sektori i blegturisë në Gjirokastër po shkon drejt zhdukjes. Mira Krer Bakti janë shitur duke sjellë përgjysmim të tufave. Në zonën e lungjërisë, në tokat djerë të zësyri vetëm të moshuar mbi 67 vjeç, të cilët ruajnë baktitë e imta. Ruajtja e baktive sipas tyre shihet si punë rëndomt nga të rinj që kanë emigruar në mas nga fshatrat, ndaj mes vështirësive për gjetjen e punëtorëve detyrohen t'i mbajnë vet. Po kam një të keqe që këta të rinj nuk i duan. U mësuan keq. U mësuan shumë keq. Ne që u hapën tani në Evropë dhe tutje dhe u larguan të tërë, e lanë vendin shkret. Sa krer ke dhe sa e vështirë është që i mban? Kam 10 krer. E vështirë është, po s'kemi që bëjnë, se dhe na pensionista s'na dela s'për i lache. A në gjepi kemi i lache, nuk na del. E dhe vim dhe për qesh, se të rrim në shtëpi. Në tani s'ka motri. Këtu janë dojtë dukes. Sa krer keni juve? 250. Si mbani? Pa punëtor, keni, ose keni fëmijët? Dhe muaj, më shoqëron deri më tarkon, më pasa vetë vetë muaj. Po ashtu problem serios për këtë sektor është edhe çmimi i shitjes së gjës së gjallë, pasi me çmimet e mishit abuzohet, ndërsa protestave të tyre për këto probleme ministria nuk u dha zgjidhje. Do skartoni se bari lart, tokat ja i blejmë këto. Ma, me kjera ata që ka një kur grekije, edhe nuk ja del do. Edhe më shumë s'ma do, dhe edhe gradualisht, ashtë jam edhe u drejtë që ku e kam fshatin, e kam qytez, një ku kam qytez në atë jafë. E, kështu që janë të gjitha duke shuar. Kostot e larta të ushqimeve për baktin, ka sjell po ashtu edhe një rënje të krerve edhe në familjet që dikur mbanin tufa.